çfarë ndodh në emocionet e një të mituri, i cili e ka humbur lirin dhe kontaktin me njerëzit e ti më të dashur? Çfarë i mungon? E çfarë lumturon atë? Dhe a ka sot një pikpamje tjetër për jetën? Të gjithë në një formë apo një tjetër, pohojnë pikërisht mungesën e ndjenjave e jo të materiales. Ti ke dashur? Po s'pata unë kush do ketë. E di familjen e saj? Po. Çfarë mendimi ka familja e saj për gjendjen në të cilën ndodhesh ti sot? Mendim që mos ta them një fare më mirë. Pse? Se s'është mendimi i mirë. Ke menduar në gjithë që ajo më të praktisë? Po, për ditë. Ke frikë të dhemë si mendim? Për ditë tjetër. Pse ke frikë të tregosh dobësitë tuaj? Po s'tua ti të regoj, Olda. Unë kam rasti si kam dhe largë mamit e babit, për mungesën më shumë që e ndje vlajt dhe matrës. Atë kam që është problem, do me thamë. Po të një shtëvanë edhe e mundësia, nuk duhe kisha batë. Dhe kisha për për më ndrysh. Atë e për më ndaj që ta ka lesa ma shpejtë tema për familjes. Thjeshtë rinë afër familjes, të rinë të njëmoj sa më shumë familje se mos bëjmë nga këto loj që kam bërëm. Se nuk është gjaj mirë fare. Nuk përfiton asja. Nga shërja se nuk përfiton, nuk është fare gjaj mirë. Kam zgënjë. Ka? Po ja, këtë gotën se po të tosh, anë e familjen kërë e mërën vesh. Familje është shëshetë. Po e dashur a ka ardhur njërë të takoj? Po nuk leo të me takoj, këptan gotën. Ka arë 2-3 erë, për s'kan lonë me taku. E mërzit shumë, të e për e është masë. Mungon? Mungon shumë nërmal. Do i thoja me falë për gjithë mashtrimit që t'kam gënyu se punoj lokal, se s'ta kam shpjegu t'a ma. A në kurullë në me flejtë gjumë, mundësish. Mërzit në shumë. Pse? Po, mendoj kujtimet me të e kuplo. Me gjithë se të dënuarit që prehin pendes, rëfejnë gabimet e tyre, a thua se gjithë shka është normale, e me gjithë se ata nuk e pranojnë se nuk janë modeli më i duhur në një shoqëri. Indirekt, diçka të tille pohojnë duke mos dashur që të afërmit e tyre të kenë pran vetes njerës që unë gjasojnë, apo duke mos u rëfyër aktivitetin kriminal që kanë ushtruar para se të përfundonin pasati muri gjigantë. Por edhe turpi është, por çështja është se data nuk është mirë, duke i ditë që mua ata kanë kokë, do me thënë që jam vlaj madhë, që duhet t'i vëzojnë në rrugën e mirë, nuk është mirë që t'i thejmë që jam këtu brënda për të. Ja, thuje i bri një të motrës dhe ta është rrugit bashkë. Thjeshtë se është i dashkë, apo thjeshtë se do t'ishtë si tim? Si tipi im? Pa. Po jo mërë shak. Që thuat, absolutisht. Si do dojë që t'ishtë buri i motrës, ku dhe e fitë? Me shkollë, këtë mundësi ekonomike dhe këto dy gjëra, kash. Po nëse s'ka mundësi ekonomike? S'ka problem, s'ka lidhje, modër shtime dhe dalë vetë zotën. Jo ta një, po, gjithmonë. Si shte e re parë që zjeshi? Ti e kisha për e parë? Po, po, në kisha për e parë ma ta që zjeshi. Për dashër në një shoku? Po, për një punë vajze. Këta grupi tjetër, moshatarët tjetër, grupi tjetër ishim lejdur. Ishim bedur shumë vejta, edhe neve pristim të gjerë më këpëton se. E dini që të nga kapë një matë, se ata kishin që nga kapë një matë. Ka mërdu bashkë me i shokë tjetër. Edhe i është tu? Po. Jeni penduar? Po, po, shumë. Jemi penduar shumë. E me ndohë përse mund të ndohë dhe në të situatë? Jo, jo, farë, asnirë. Po shokë për cilë në konfliktove, vazhdo të kesh kontakte me të? Jo, farë, nuk së flasë. Se? Se a vlenë. Në ndonë që është a i fajtorë për që? Po, po, po. Po me të qëfar ndonë? A është që është. A ju arrestua? Jo. E erdi atë ju parashit për i kupës. Ka të ndua në një që të flasë në të? Jo, jo, fare. Plus e taj të më flasë, unë s'kam të shqit fare të flasë. A ju nuk u interesua asë njërë si që jo. Fërë të? Jo, fare. Asë më s'kam të shqit fare. Të lëndoj fakti që a i më kërëja ti për gjithë? Po, po. Kishe shumë kohë shokë të? Po, kam patur, isha. Pse dhe përqieshe në një
konflikti cili nuk ishte për ty? Po, ku di? Si të fa? Në fakt, taj na i futi intrigin edhe. Pse? Aj na i bari që dishit të keqë. Në fakt, kisha të situja në altiklinja që kishte e shosha ime. E na kishte eftuar, po, pa shi pasaj që ndodhi kjo e. Do kishe dashur të kisha shkuar të ajatiklinja? Po, po, shumë. E plus po të kisha shkuar në ajatiklinja, do kishte ndodhi kjo e. Dashur kjo? Po. Fletu të? Fletu, jo. Nuk e folu? Ja. O lektra? Ja. Ke rrëkuar kontakt të sajnë që të pyta se është të që më dëmë? Po, është të cilinës, a të pletë? Pro momentin, halas, s'kam kontaktu. Që në momentin arës të njësë ke forë fanë ato? Ja. Ajo e di pëse se s'ka kam dëmë? Ba, sam se dhe. E një e familje të ndë? Ja, sim. Të mungon? Dashur ke? Deri tash këto pyetje të shitë. Të la? Jo, jo. Nuk të kalon? Vazhdo në fletë? Flasë. Të prekave? Besoj se po. Të mundon? Po shumë. Ka ardhur në po? Tu, jo. S'lejohet apo nuk lejohet? Nuk s'lejohet. Nuk lejohet. Por kush është fajtor për vuajtjet e vjetra të rinjve të cilët sot kanë humbur lirin? A ka një ngërç institucional i cili duhet zgjidhur? Dhe kush është ai që mund ta zgjidh këtë? Sipas vetë atyre, ka disa fajtor. Po, kam vjedhur unë, them, nuk kam vjedhur se më ka munguar buka. Se shyqyr Zotit i kam gjitha të mirat dhe vi nga një familje që ka. Që ashtu ne kam bërë për shefin tim, për ato çka kam dashur për budallishtet e mia. Këtu ka qune që s'kanë bukë kësot e kësaj dite dhe janë këtu. Kush me ndonë nëse është përgjegjës për barë familjen të tyre? Po, ti e di më mirë sa unë kush është përgjegjës, shtetjës. Pse? Se s'ka si jep punë, si jep mundësi.